Përshëndetje nga kuzhina e Nirit. Sot kam vendosur me ndonjë juve edhe një recetë të përgatitjes së një çojit për humbje të peshës. Është shumë efektiv, natyral që përbehet pra vetëm nga përbërës natyral. Krejt çka jo nevojitën janë 3 lugë të mesme kurkuma, 2 lugë të mesme gjingjefill të bluar, 1 lugë e gjysë të mesme me biber të zi që përdorin për gjellëra, 1 lugë të mesme e gjysë pra me cimt për ndryshe kanel, ma pak së gjysmën e limonit, së dhe 1 lugë të mesme me mjolt, krejt në fund ujë të nxehtë 200-250 ml. I morën pra këta përbërës, e morën një kavanoz, edhe i përzina këto me lmesat të gjitha, së bashku. E tundim kështu pra kavanozën, që të përzihen të gjithë përbërësit. E merë një tashtë një tazë të kafës, edhe nga kjo përzirje këtyre me lmesave, si që përmenda, e merë një lugë të mesme, andej e morëm longun e limonit, e ndrydhëm, një lugë të mesme me mjolt. Unë pjo të regoj se si përgatitit receta, ju nuk ja qetni ujnë e nëzet krejt dëval, por si të ngroht, për mes mja hu vëtit mjoltës pra. Ujnë ngroht që tjetë e ju me qenë krejt i nëzet, si kurse unë ta shqipja qes, i përzini këta përbers edhe konsumimin e bani kështu, gjdo dit në Barkun bashkë pra, esull pa hongër me nxes, pa pi kafe, e pini këtë tazë me këtë përgatitje të çajit natyral. Këto melmesa që kemi përzi, vetëm e mbyllë në pra kavanozin me kapak, edhe deri sot ju hargjohet e përdar një gjdo dit, kur t'ju hargjohet e përgatit një prap, gjdo dit pra gjdo dit në menxes, në borë kur në bosh e pini nga një tazë nga kjo përgatitje. Efektin e shifni vet edhe bindin i vet. Juve ju përshëndes. Për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija. Faleminderit për prekrojnë që ma bëni komentet e bukura e deri në recetën e radhës. Ka kuzhina në jeri të them, miru pofshim.